14 pacientë kanë humbur betejën me koronavirusin gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. 565 raste të reja janë regjistruar nga kryerja e 2084 testimeve. Nga 2084 testime të kryera gjatë 24 orëve të fundit, 565 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, ndërsa 14 pacientë nuk kanë mundur të fitojnë betejën me virusin. Ky është bilanci i pandemisë në vend sipas Ministrisë së Shëndetësisë. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 14 qytetarë me SARS-CoV-2 pozitiv në spitalet COVID. 6 qytetarë nga Tirana, 3 qytetarë nga Fieri, 2 nga Korça, 2 nga Prenja, si një qytetar nga Berati të moshave 59 deri 82 vjeç. Rastet pozitive të konfirmuara në 24 orët e fundit janë identifikuar në këto bashki. 146 raste në Tiranë, 71 në Gjirokastër, 50 në Lezhë, 37 raste në Elbasan, 30 në Lushnjë, 28 raste në Gramsh, 25 në Sarandë, 24 në Kavaj, 22 në Shkodër, Fier, 18 raste në Kuçov, 17 në Korçë, 14 në Tepelen, 13 raste në Përmet, 10 raste në Kruaj Puk, 7 raste në Vlorë, 5 raste në Librazhd, 4 në Devoll, 3 në Has, 2 raste në Malsi të Madhe, Bulqiz, 1 rast në Kurbin, Dibër, Pogradec, Peqin, Kolonjë. Aktualisht në 3 spitalet COVID po trajtohen 449 pacient, 12 në terapi intensive, 6 pacient janë të intubuar. Rastet reja ditore 565, të shëruar në 24 orë 373, të shtruar në spitale 449, humbje jetë në 24 orë 14. Testime ditore 2084, testime totale 172.828, raste pozitive 32.761, raste të shëruara 15.822, raste aktive 16.221, humbje jete 699. Shpërndarje gjeografike e rasteve aktive sipas qarqeve: Tiranë 8331, Durrës 1164, Elbasan 813, Fier 1223, Korçë 870, Vlorë 801, Shkodër 888, Lezhë 699, Berat 499, Kukës 323, Dibër 133, Gjirokastër 476.